Vetëm një ditë pasi kryeministri i Kosovës Albin Kurti bëri të ditur se i ka kërkuar Agjencisë Katastrale të Kosovës që ta zbatojë vendimin e gjykatës kushtetuese për tokën rreth manastirit të Deçanit, i dërguar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Gabriel Escobar ka shkuar atje për vizitë. Në disa fotografitë publikuara nga mediat, vetura zyrtare e ambasadës së Amerikës shihet në oborrin e manastirit. Kujtojmë se ndërkohë që Escobar dje po zhvillonte takim me Osmanin, u dha një lajm nga kryeministri Kurti në mbledhjen e qeverisë për manastirin e Deçanit. Kurti njoftoi se i ka kërkuar Agjencisë Katastrales që ta zbatojë vendimin e gjykatës kushtetuese për të regjistruar tokën e manastirit të Deçanit.